Kush Le t'jap dorëheqje. Kush me dhënë dorëheqje? Zonja Osmani, pse jo? Zot mos na prov. Pse? S'guxon ajo, m'ja dhonë. Pe kujna më? Pa jemi demokraci lirina. Po e këmëre. Po thua. A një ato? Pa më bone mu tute dhe mu. Jo, po s'është situatë për të... Okej, a shkojmë e shohim pak çka ka ndodhur në 48 orëshin në seancën e 16 pa sukses për pak minuta kur u grumbulluan edhe çfarë thanë, cilat ishin momentet kryesore, po pastaj natyrisht i inkorporojmë edhe pyetjet tuaja, zonja dhe zotëri. Shkojmë me kronikën për sa i takon kuvendit, më pastaj kthehemi direkt në studion e politikës. S'u zhbllokua as në përpjekjen e 16. Sërish deputetët e Kuvendit të Kosovës qëndruan jo më shumë se 5 minuta në Kuvend, pasi që refuzuan për të tetën herë rresht që ta formonin një komision për mbikëqyrjen e një votimi të fshehtë për kryeparlamentarin. Në këtë tentim të 16, 5.